Kryesdyrtarja e lartë në Ministrinë e Drejtuar nga Erben Ahmeta i shtruar në spital me probleme të shëndetit, Alda Klosi, në të cilën u morën 120 euro të pakën deri në këto momente nga pastruesja e saj që u denoncua më pas, por që ka rezultuar edhe nga Rosetta Dobi, pastruesja e shtëpisë së saj, që ka thënë që dhe pjesën tjetër të parave e ka marrë po nga shtëpia e Alda Klosit, i shefja kabinetit e ish-ministrit Erben Ahmetaj. Kolegia Kedi Banushi ndodhet me ne në këto momente për të diskutuar më shumë në lidhje me këtë lajm të fundit. Kedi, të përshëndesim, jemi përsëri së bashku, çfarë mund të themi në lidhje me këtë lajm të minutave të fundit? Atyre, Arbri, pritet që prokuroria të dërgoj në gjukat kërkesën për masën e sigurisë, për Alda Klosin, prit ajo në informacion që kam, prokurorit do të kërkojnë masën arrest në Burg, në lidhje me akuzat që ka ngritur prokuroria ndaj saj, ndërkohë që nga informacionet që kam, Alda Klosi nuk ndodhet më në ambientet e paraburgimit të drejtorisë të policisë të Tiranës, por ajo ka pasur probleme shëndetësore dhe është shoqëruar për në ambientet e spitalit ku ndodhet dhe aktualisht. Nuk dihet nëse sa do të qëndroj, ka informacion që kam, kam mësuar që, që prej ditës së dieshme ajo ndodhet në spital, pra ka shfaqur probleme kardiake dhe aktualisht ndodhet në kujdesin e mjekve. Gjithsesi, po përsëritet historia si një lloj si me sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Financave, i cili nuk qëndroi fare në ambientet e paraburgimit, pra ora i qëndroi në spital deri në momentin që u lirua edhe nga gjykata e apelit, e njëjta gjë po ndodh edhe me zyrtaren tjetër, pra Alda Klosi, e cila është në ambientet e spitalit e QSOT-s, nën kujdesin e mjekve pasi ka shfaqur dhe kjo probleme kardiake. Gjithsesi, ditën e nesërme pritet që të vendoset për seancën për masën e sigurisë. Në këto kushte nuk dihet nëse zyrtarja do të paraqitet në gjykat apo ajo do të adresojë avokatin e saj, pra është avokati Ilirian Muho, ai që është zgjedhur nga gjyqtarja, nga Alda Klosi për ta mbrojtur në gjykatën e Tiranës, ku pritet të caktohet dhe masa e sigurisë, ndërkohë që vetë zyrtarja deri në këtë moment ndodhet në spital dhe nuk dihet nëse ajo do të jetë e pranishme ditën e nesërme kur gjyqtari Erben Micko do të caktojë dhe seancën për masën e sigurisë. Në kushte të tjera është ka qenë gjykata ajo që ka shkuar në spital ku kemi pasur raste të ngjashme, ndërsa nuk dihet nëse ditën e nesërme ajo do të shoqërohet në ambientet e gjykatës për të vlerësuar me masën e sigurisë. Këto janë ato që mund të them për momentin, ndërkohë që prokuroria pritet ta paraqesë sot kërkesën në gjykatë dhe do të jetë gjyqtari ai që do të caktojë ditën e nesërme një orar për të zhvilluar seancën. Mirë Kedi, falenderoj për gjithë detajet që përcolle në studio në lidhje me këtë lajm të fundit. Faleminderit.